Do të vijojmë flasim për zhvillimet e pritshme politike edhe në këtë nisje të sesionit të ri parlamentar. Me mua në studio është gazetari Anduel Andreu, ndërsa në lidhje të drejtë për drejtë analisti Platon Nesturi. Zoti Nesturi, ju ndërpreva në fakt edhe për shkak të minutazhit dhe publicitetit. Në fakt do doja të fokusoheshim edhe tek konfigurimi i ri që pritet të ketë sa i përket grupeve parlamentare në kuvend. Tashmë është bërë publike ndarja Ali Bejajt me Bashën, përpjekja Ali Bejajt për të pasur një tjetër grup parlamentar, sepse aktualisht nuk është as në grupin demokrat, Tabaku sot mori pjesë pas ribashkimit në këtë grup, pra po saktësohet, po konfigurohen edhe më qartë se çfarë qëndrimi do të mbajnë dhe ku do ta kenë përkatësinë e tyre në vijim deputetët e Partisë Demokratike. Ju çfarë mendoni në lidhje me këto zhvillime? Para prakisht është bërë me dije që edhe Dashamir Shehi mund të jetë në një grup parlamentar me Ali Bejajn. Ai kanë mundësitë për të gjetur 7 deputet minimumi që kërkon një grup parlamentar. Këto janë lëvizjet që priteshin të ndodhin dhe në vetvete kjo tregon nga ana tjetër që vetë opozita jo vetëm se është e fragmentarizuar, sepse në fund fundit krijimi një grupi parlamentar pa dyshim krijon një hapësirë zëri dhe frekuencë për këtë grup deputetësh, por jo se janë në unison me njëri tjetrin për sa i përket një betejë që kanë me majorancë. Pra, në vetvete kjo dëshmon nga ana tjetër krizën, krizën e cila në vetvete nuk është se u mbyll me faktin e se ku vajti vula, por se dallimet brenda vetë opozitës, sidomos Partisë Demokratike, janë shumë të thella. Dhe që kanë bëjmë pikërisht jo thjesht me mënyrën se si bëhet opozita, por ka të bëjë edhe me leadershipin. Çështja e leadershipit është shumë e thellë, jo vetëm në aspektin e nëngratës, që është zoti Berisha, por dhe me një formë të vjetër dhe të atrofizuar të bërit politik. Pra, në të gjitha rastet, duket që brenda opozitës ka lëvizje të cilat patjetër kërkojnë të jo vetëm të japin zërin e tyre, por nga ana tjetër që nuk mund të pajtohen me këtë lloj status quo-je në të cilën nuk ndryshon asgjë, pavarësisht se ndonjëherë del emri Bashës, por gjithsesi aty është gjithmonë Berisha. Pra, në këtë kuadër brenda opozitës ka një lëvizje për të shpër këtë lloj themi kënete në të cilën ndodhet. Nga ana tjetër, unë dua të them edhe diçka tjetër që realisht, se ne po flasim për sezonin parlamentar, nuk mendoj se është në një risi apo ka diçka të re fillimi i sezonit. Është thjesht një datë në cilën parlamenti duhet mbledhur dhe asgjë më tepër. Ajo çfarë ishte shumë më me interes është fakti tjetër se si do të veprojnë forcat politike, ndërkohë që ngelen vetëm disa muaj. Dhe kemi dy pami shumë të ndryshme. Nga njëra anë kemi socialistët, cilët ndonë se kanë 12 vite në pushtet, kanë një iniciativë politike, pra kanë ende dëshirën dhe etjen, apo urinë, themi, për të, duke parë, kuptohet edhe kampi kundërshtar, që të thyen të tjera rekorde për një mandat tjetër të katërt, dhe në këtë kuadër nuk mungojnë edhe iniciativat si politike, po ashtu edhe ato që kanë bëjnë me një lloj rinovimi, pra të një fryme tjetër, pra një lloj vibrimi të ri të Partisë Socialiste, që u pa që me faktin e mbledhjes që bëri Rama me qeverinë në Dajt, por edhe me iniciativa tjera që kemi të bëjmë pikërisht me forcimin e aspektit politik, pra me asamblen që pritet në muajin tjetër. Nga kampi tjetër, unë për fat keq shikoj, mua më duket të PD-ja si një ismur i cili ka vetëm puls, pra gjallon, por nuk është se ka asgjë tjetër të re në cilën ai mund të japi një kontribut. Pra është ende në gjendje të shtrirë, në gjendje reanimacioni dhe pak kush mund besoj, do më thënë që ky smur kronik për 3 vjetës mund të shëndrohet në këtë formë, me këtë figura, me këtë lloj imazhesh në një alternativë qeverisë senecë.
E qartë, çfarë solli po? Dafina. Çfarë solli Partinë Demokratike në këtë situatë? Jo, duhet të ndryrim bashkë. Në fakt është do të them fatkeqësi, thonjza që pas 3 mandatesh në pushtet këtë qeveri, ne në studio televizive diskutojmë jo për qeverinë, jo për problematika që rrjedhin nga keqë qeverisja në Shqipëri, jo për korrupsionin, jo për krimin e organizuar, jo për situatën e vështirë që kalojnë shqiptarët, jo për çmimet e larta, jo për taksimin e lartë, jo për gjitha problemet me të cilat ne përballemi për ditë, jo prap për keqë qeverisjen, por diskutojmë për opozitën që është e përçar, është në këtë lloj derëgjeje që kanë pritur deri aty ku vetë brenda opozitës ku e ku të sulmojnë më shumë njëri tjetrin. Sot zoti Bardhi largoi zotin Basha nga Këshilli i Europës, si antar i Këshillit të Europës, a thua se gjithë halljen dhe gjithë problemin opozita dhe zoti Bardhi e ka me zotin Basha dhe se ka me qeverinë e Ramës, se ka me Belinda Ballukun siç foli sot, se ka me të tjerë. Pra, duket qartë që ne sot si gazetar, ne si rregull duhet të jemi oponentë së qeverive. Në çdo lloj kohe gazetari për këtë punë është për të bërë një analizë, për të bërë një kritik ndaj qeverisë për gjitha këto fenomene që thash më lart. Pa diskutim. Po për fat keq ne po shkojmë po flasim vetëm për këtë alternativa tjetër e mundshme. Po pra, për fat keq, për fat se opozita nuk është në kushtet se opozita ka një kryetar partie, një alternativë të vërtet qeverisë. Sepse opozita ka një kryetar, ka 3 vite një herë që lodhet të gjej kush e ka vulën dhe kush e ka kryetarin. Ka një kryetar partie i cili ka marr vulën dhe është nën arrest shtëpie për një aferë korrupsioni apo qoftë edhe përsa i përket situatës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që do thotë bën një njeri të pabesueshëm për qytetarët për të votuar si alternativë për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, por kjo do thotë që kjo qeveri po punon mirë. Kjo qeveri po shfrytëzon shumë mirë këtë opozitë në cilën në gjendjen në cilën është. Dhe duke parë këtë opozitë me këto kushte, kjo qeveri është shkret okay dhe krejt në rregull siç tha edhe dhe Platori që në përballjen dhe në zgjedhjet e ardhshme po bëhet gati për një mandat 4. Pse po bëhet gati? Nëse në kampin opozitar nuk po shohim as drejtues të qarqeve, as organizim të strukturave, as parti dhe as gjë përveç se një proteste rruga e shpresës, te kampi qeveritar me gjithë metat e saj, kjo qeveri që ka pafund dhe nëse bëjmë një emision flasim sa duar dhe bëjmë dhe analizë të plot, po organizohet, me datën 8 kanë mbledhje të strukturave, për të vendosë besoj edhe drejtuesit e qarqeve, politikë të qarqeve për zgjedhjet, çka do thotë, kjo parti në pushtet po punon edhe në qeverisje, edhe në strukturat partije, duke shfrytzuar, duhet ta themi edhe këtë, situatën në kampin opozitar, sepse sigurisht që ka shfrytzuar situatën me vulën, nuk e kishte vulën në zgjedhjet e shkuara, u përjashtua nga zgjedhjet në një farë forme grupi i Berishës që është shumica e demokratëve që ka shkuar dhe që është tek pjesa e Partisë Demokratike me zotin Berisha. Shkoi Partia Demokratike pa kryetar, me zotin Ali Beaj lufta për të futur kush do jetë në fletën e votimit. Pra, sigurisht që kjo qeveri e ka shfrytzuar situatën në kampin opozitar i leverdis të bëj edhe marrveshje e qartë. Po, dua të shkëpus një moment. Zoti Nesturi evidentoi se nuk me sa duket u pa qartë, nuk ishte çështja e vulës dhe logos ajo që i ndante demokratët. Ishte një betejë, një zaurim prej më se 2 vitesh përplasjesh tensioni në lidhje me logon dhe vulën. Tashmë ka një vendim të gjykatës së apelit, vendimi i formës së prerë konsiderohet edhe pse është bërë rekurs në gjykatën e lartë. Por pse kanë dalë këto paknajsi, këto përplasje mendimesh aq të dukshme së fundmi me demokratëve? Është sigurt Dafina, nëse do të ishte në pushtet Basha, sigurisht që këto nuk do ishin problem fare. Pra, nëse në zgjedhjet 2021 zoti Basha fitonte zgjedhjet, sigurisht që do të shkonin të gjithë zoti Basha si kryeministër i qeverisë së vendit. Të jesh e bindur, Dafina, që nëse në opozitë do të ishte zoti Rama sot, do të kishte këto probleme, nuk po them më të larta, po të sigurt që do të ishin në të njëjtën kushte siç janë edhe demokratët sot, sepse ne sot në kampin qeveritar kemi ministra që janë në arrati, po kemi edhe ministra të cilët janë përpara drejtësisë në SPAK. Kemi drejtues të politikë dhe të gjithë strukturave të Partisë Socialiste që po përgjigjen përpara drejtësisë. Pra, nëse nuk do ishte në pushtet zoti Rama, jam e sigurt se shqiptarët tashmë nuk gënjehen më lehtë, do të ishin në të njëjtën kushte, në të njëjtat kushte siç është edhe opozita sot. Do vi koha edhe për këta qeveritarët e sotshëm, siç është edhe për këta. Unë të doja sot, në këtë kushte që po flasim, të kishim një forcë politike të re, që s'është as Rama dhe as Berisha, po le të ka plot alternativa të reja. Janë disa syresh të reja, por